Në fakt më bëri përshtypje një postim të ndin që ku thua e kërko, thot nga vetja të pamundur do të marrësh maksimumin. Këtë besoj se ke pasur motën të rjetën, të njoh si një njeri që je luftarake, një njeri që kërkon shumë nga puna dhe një njeri që çdo ditë mëngjes e shoh që nxjerr postime mbi palestrën, ushtrimet, crossfit kryesisht është. Jo pa qëllim në fakt Santa. Unë në fakt e marr gjithë jetën time me palestër si një ish gjimnaste. Po, ku kam qenë e vogël, në atëherë na merrin në klasa sportive, na përzitin që në kopësht për shkak të strukturës me muskuj dhe që atëherë unë e marr me gjimnastik. Në Vlorë, me para të reja të flamurtarit, kam pasur një dëmtim edhe nuk e vazhdova dot përtej klasës së 8. Por gjithë jetën time jam marr me sport sepse vija nga një familje ku vëllezërit e mi, babi im gjithashtu ishin marr me sport. Përveç tim e mëje që ishte në pjesën e mjekësisë. Dhe sportin e kam parë si një disiplinë në cilën të organizon jetën, për te i pasaj avantazheve të një shëndet. Po, po, ajo, ajo. Wow. Ajo, ajo, pra ndaj më bërë shumë për shtipja. Ajo, të temë ta për zemë, ta në nuk e të ua, më ne. Për të gjesh, e ishi qaket. Për te një fiziku të mirë. Por përgjithsisht kam qenë minimaliste në daljet e mia duke fokusuar gjithë jetën vetëm tek pjesa e ekonomisë. Domethënë kjo ka qenë një gjë e fshehtë e imja, sepse edhe në veshjen time unë jam gjithmonë casual në jetën e përditshme, kush më në fakt do të këtë gjë merita Instagrami tani, ëh, se dashur pa dashur, jo. Jo, nuk është kjo, nuk është kjo. Pas lindjes së djalit tim, ashtu si të gjitha nënat, unë shtova jo pak 20 kg. Jo se është normale, se ta thëmë. Se ka qënë me zjeshim në një emision ku... Nga 10 dhe 20 kg e normal. Jo, patëm dhe një lindjet vështirë dhe shëqyrë që ja dollëm edhe jemi mirë tani. Dhe pas i kaluan pjesën e peripecive dhe vështirësive, i gjitha vetëm me 20 kg. Gjithë që shtes, bipesh, gjithë që s'kishtë ndodhur kur një jetën tina. Dhe thënë, muskujt, gjithë shka e bukur që më bënd të mua të ndihesha mirë, tani nuk ishin më mirë. Ishte periudha e pandemisë, dhe aty pastaj mora vendimin që unë duhet të rikthesh ashtu si qisha. Edhe mora si një sfidë me veten. Fillova me personal trainer, atër kur gjithë ishin të mbyllur në shtëpi, unë stërvitesha edhe nga liqeni. Dhe këtë gjë e bëra në mënyrë të përditshme. Jo, po nuk qoj rregulla, sepse ne gazetarët na lejohet të dilnim. Po, kjo po. Dile për intervistë nga liçeni, me personal trainer. Përshëndetje, çfarë ushtrimi kemi sot? Anila ishte personal trainer e imja dhe ne kemi punuar çdo ditë. Çdo ditë. Dhe unë për 6-7 muaj kam humbur 20 kg. Bravo. Me një dietë e ekuilibruar duke mos abuzuar në asgjë, sepse blen theksohet që unë gjithë jetës time jam ushqyer shumë mirë, shumë shëndetshëm, nuk kam përdorur kur alkool, nuk kam përdorur kur cigare, nuk kam abuzuar me gjumin. Do të thotë, këto gjëra i kam ditur dhe këto janë plus edhe gjëra shumë të rëndësishme. Një pyetje shumë madhe për këta që arrin ta bëjnë këtë gjë. Po si arrini? Po doro me një gotë verë, do njeriu. E do njeriu tash jo një vesë. Nuk ndryshojnë fokus me fjalën dalin të proteinat. Për të jetën. Domethënë, nuk është unë gjithë jetën alkooli nuk më shijon. Nuk më shijon. Nuk më shijon edhe nuk kam fare ngasje edhe nëse ju do të ishit këtu tani duke pirë cigare apo alkool, unë do kisha ngasje fare që thosha ata provoj, më të mund të ndihem mirë në çdo lloj shoqërie. E muzikës. Po, edhe muzikës rock. E që ditë që me pra që të... Unë gjërë muzikë rock, shkërë në për koncerte, por nuk pi bira. Po pra. Po që asin birë, si kam... Jo, nuk më përqenë alkohol. Zakon ishte lejohet për humbje kri, pra që lejohet që... Nuk është se bëjë, sepse kjo gjë më pengon palestra, se më ka penguar kjo gjë, është një gjë që nuk më përqenë. Dhe unë jam pak antikonformiste, gjithë jetën time kam qënë, më thënë Santa e di dhe prandaj tha luftarake, unë në gjyra që nuk më përqenjë, nuk më përqenjë edhe fare, dhe nuk i hyrë në diskutimin që ta provoj se ndoshta mund të më përqenjë. Ti mund të pish gjithë ditën, ne të bëjmë biset bashkë dhe mund të mos më shqetësoj asgjë që piti. Nuk kam fare ngasjen për ta provuar, për të bërë këtë bisedë. Domethënë jam shumë komode, e di çfarë dua, e di ku ta arrij dhe nuk më shqetëson fare që të hyj në diskutim me të tjerët apo të provoj gjërat që kam qenë të provoj. Kam hyrë në dietë, kam 3 javë tani dhe javën e parë kam kaluar me dhimbje koke vetëm se hoqja alkooli. Kur thua nuk i provoj, nuk i ke provuar kur? Nuk më pëlqen për shkak të cigareja, kur? Alkooli domosdoshmë ke pi kur një gotë bir? Nuk kem pir 2 herë sa për ta provuar verën, s'më pëlqen dhe lë. Gjatë gjithë jetës. Gjatë gjithë jetës. Çka ka?